të mëdha të vendit, po jo vetëm ato, arritën të fusin parlament, të punojnë për 28 deputet. Para jush, në fushat, unë kam denoncuar bashkërendimin e bandave të Durrësit dhe Elbasanit, darkat e shpeshta tek një lokal në Shkëmbi i Kavajs, në mos gabohem, diçka me kuajt ka ky lokal, m'vjen mirë ta rikujtoj pak, kam botuar statusin, ku darkonin së bashku Ergys Agasi, Elvis Doçi, Suel Çela, Vangjë Zhdako. Tani, pas këtij denoncimi, ata u transferuan nga lokali Grazhdi i Kuajve, Kodra e Kuajve, faleminderit që ma kujtuat, tek lokali, tek shtëpia e Dakos në blok. Aty janë organizuar të gjitha takimet. Këto janë të gjitha të denoncuara. Tani,